stërvitje fizike bën në funksion të qenit në skenë. Për shembull, Emanuela më ka treguar që bën shumë stërvitje. Po. Edhe madje jo vetëm stërvitjen, po themi e përgjithshme fizike që mund të bëjnë njerëzit gjithë, muskuj barku etj etj, po bën me stërvitje të posaçme për disa muskuj të brendshëm që i shërbejnë për zërin. Pra bën boksa, ku diun ato historitë e saj, po ti bën stërvitje për të qenë në formë gjatë gjithë kohës apo vetëm yoga, pilates për këtë pjesën e I kam praktikuar patjetër dhe jogën dhe pilates, por pra për tej të qenit në formë siç çdo njeri që është mirë të stërvitet për të qenë në formë, bën një stërvitje speciale për të mbajtur në formë. Një stërvitje normale, një orë gjysmë në ditë. Ai bën një orë gjysmë ditë. Po, pa diskutim. Një orë gjysmë ditë stërvitje sportiste. Po, 5 herë në javë, absolutisht. 5 herë në javë një orë gjysmë. Po. Bën vrap apo vetëm stretching, vetëm ushtrime? Ushtrime të ndryshme. Palestër. Po, palestër. Jo, palestër. Jo, vrap në fakt ka qenë një periudhë që kam bërë vrap një herë në javë, nga liçeni, edhe shijoja shumë. Pastaj ka qenë një periudhë që kam hecur shumë nga liçeni çdo ditë me babin, sepse babi u diagnostikua me një sëmundje zemre, edhe shkuam në Gjermani, dhe doktori në Gjermani tha që duhet të ecësh 10 kilometra në ditë. Babi kishte pak vështirë dhe unë kam punuar 2 muaj me babin që t'ja, si thua, t'ja vënë në qef këtë gjë. Edhe kemi ecur për 2 muaj nga liçeni çdo ditë 10 kilometra. I bëri mirë me se po. I bëri erëzëgonisht. Po vazhdon apo? Po tani e vazhdon vetë. Ti sa e mësove babin dhe le ta vazhdoj vetë. Po.